Marrja e nerteve në Luminmat ka shkaktuar problematika të shumta. Ura me harqe, ose si që të gjithë njohin si ura e zogut, është dëmtuar. Njëra këmbë e saj ka rënë më shumë se 2 metra. Kjo nga gryerja që është bërë në afërsitë e urës, por edhe nga prurjet e shumta që ka patur Luminmat gjatë ditëve të fundit. Pamjet e tregojnë mjaftëqartë se si këmbët e urës kanë dalë në sipërfaqe. Janë banorët e zonës, ata të cilët tregojnë dëmin që i është bërë urës nga gryerjet. Edhe pse monument kulture i kategorisë së parë dhe një ndër objektet më të bukura në vendin tonë, deri më tani, nuk është marrë asnjë mas për mbrojtjen e saj. Që në momentin që u konstatuan dëmtimet, specialistët e monumenteve të kulturës kërkuan ndërhyrje të menjëhershme, në të kundërt rrezikohet që lumi ta marrë me vete.